Atkinsul ku është një këngëtar mjaft i dashur për publikun shqiptar. Ai ka fituar shumë djegës jo vetëm me këngët, por edhe tipin që ka. Këngët e tij i kemi dëgjuar shpesh, por pak dihet për jetën e tij private. Altini është i martuar dhe ka 2 fëmijë. Ai ka prezantuar familjen e tij për herë të parë në publik në një program televiziv. Gjatë bisedës në studio ata treguan se përveç momenteve të bukura, kishin kaluar dhe momente të vështira, sikur se ishte shtatzënia e dytë e Rolandës, ku mjekët theksuan se duhej të abortonte, ndryshe rrezikonte jetën e saj. Shtatzënitë nuk i kishte të mira Landa, me probleme i kishte shumë. Biles tek shtatzënia e dytë tek vajza ka vajtur 43 kg, sa doktoresha tha që duhet ta heqim se s'bën, as që bëhet fjalë se do vdes nusja. Shkoi në shtëpi dhe vetëm çanta, kur në një moment kërkoi pak lëng pule dhe ndryshoi gjendja shëndetësore. Por ato të ketë një fëmijë të tretë familja Sulku. Duket se këngëtari është gati për fëmijën e tretë. Altini pohoi se nuk është ai më gjumashi, por Landa, ai sa babai i tij thoshte me shaka. "Ç'na e ke marrë këtë nusë mo Altin? Na një herë më shikon mua duke la balkonit?" Dhe babai i thot, "Po ç'a bën mo çun? Futu mor brenda." Ai së bashku me djalin dhe bashkëshorten dhan për herë të parë intervistën e jetës së tij, ku treguan si bëri bashk kënga Luina, ndërsa Landa punonte në një dyqan sportiv. Surpriza e intervistës ishte djali Roali, i cili nuk mund të rrinte pa mikrofonin dhe duket se do të jetë këngëtari i ardhshëm i shtëpisë.